Klodian Zoto është në kërkim nga SPAK dhe Gjykata Speciale që nga dhjetori i vitit 2021 i dënuar me 8.5 vite burg për mashtrim dhe falsifikim në çështjen e landfilleve të Elbasanit dhe Fierit. Pavarësisht kësaj, ai vazhdon të zgjeroj pasuritë e tij duke përfshirë aksionet në kompaninë strategjike C1 Albania. Me 22 mars 2024, përmes bashkëshortes së tij Ilza Zoto, ai u bë ortak në këtë kompani me 6.56% të aksioneve, vlera e të cilave është deklaruar në vetëm 2000 euro. Kjo vlerë ka ngritur dyshime mbi evazionin fiskal pasi nuk reflekton gjendjen reale të kapitalit të kompanisë. Ilza Zoto gjithashtu e përfshirë në disa kompani të tjera dhe ka menaxhuar projekte të rëndësishme financiare për shtetin shqiptar. Në prill të vitit 2024, dokumentet e regjistrimit të saj si ortake ngjallën polemika pasi vlera e ulët e aksioneve u konsiderua mashtrim. Kompania One Albania është tashmë në kontrollin e një grupi mafioz të drejtuar nga Gelir Zoltan Jazaj, i cili është skeduar për pastrim parash dhe mashtrime financiare. Ky grup i lidhur me oligarkët rusë ka investuar në shumë vende të Evropës juglindore, ndërkohë shteti shqiptar ka lejuar hyrjen e këtyre investimeve, pavarësisht se lidhen me sigurinë kombëtare.